Nuk është plotësuar asnjë kërkesë. Studentët paralajmërojnë ministrën dhe kryeministrin. Një muaj pas rikthimit në auditore, studentët e Fakultetit të Shkencave Sociale kanë deklaruar se qeveria nuk ka plotësuar deri tani asnjë kërkesë të premtuar. Studentët nuk e përjashtojnë mundësinë për rikthimin e protestave, në rast se qeveria nuk i plotëson kërkesat e tyre. Kujtojmë që protestat e studentëve kanë nisur më 5 dhjetor, të iniciuara nga studentët e Fakultetit të Arkitekturës dhe Urbanistikës të Universitetit Tiranës, që më pas u përhapën në të gjitha universitetet publike. Mira student në Tiranë bojkotuan mësimet dhe marshuan nga fakultetet e tyre drejt ndërtesës së ministrisë duke i kërkuar ministrisë të shkurtojë tarifat e shkollimit dhe anullimin e vendimit të qeverisë për pagesat e provimit, së bashku me kërkesat e tjera si kushtet më të mira të jetesës në konvikte dhe përfshirjen e studentëve në procesin e vendimarrjes.